Këtu jemi në pustec, është fitoria e parë e 6 bashkive që do të fitohen nga Partia Socialiste, nga kandidatët tanë, këtu në qarkun e Korçës. Është një fitore një bashkie të vogël, por është një fitore shumë e bukur, sepse ne kemi një djalë shkëlqyer, i cili fiton mandatin e dytë, sapo, ka ngelur dhe një kuti, por edhe matematikisht rezultati është i mbyllur, sepse ne jemi mbi 500 vota para dhe kutia e fundit që po numërohet ka rreth 300 vota. Natyrisht ne do të fitojmë edhe aty, por në çdo rast matematikisht kjo garë është e mbyllur. Ne fitojmë këtu mandatin e dytë, Partinë Socialiste, pa Aliko Levskin, fillon një mandat i ri pune, kemi projekte shumë të mëdha, të cilat sot janë letër, por janë të financuara, të buxhetuara dhe mezi po presim që të fillojë zbatimi i tyre, sepse me të vërtetë do jetë një game changer, do jetë një ndryshim i lojës, do jetë një ndryshim i dhe transformim i punëve në këtë bashki sa të vogël, aq edhe të mrekullueshme, një rezervë biosferës e UNESCO-s, një bashki e minoritetit Maqedonas. Duhet të thënë që kjo i shton vlera mozaikut të komuniteteve tona në këtë qark, një bashki me një potencial akoma të pashpërthyer, akoma të pamobilizuar. Ndaj dhe mezi po presim që mbas disa investimeve që janë duke u mbyllur, si që janë jetike, janë bazike, apo jo pali, ujësjellësi që po përfundon, pra të gjitha fshatrat e kësaj bashkie do ta zgjidhin problemin e ujit të pishëm dhe ne do të fillojmë një transformim shumë të madh këtu. Unë jam shumë i lumtur që ne së bashku me alatin ton, Alianca Maqedonse për Integrim Evropian, kemi konsoliduar një aliancë afatgjatë të qëndrueshme, e cila padyshim prodhoi këtë rezultat. Pali Kolevski e meriton, është i pari kryetar bashkie në qarkun ton që rikonfirmohet. 5 të tjerët ju premtoj do të vinë më pas. Faleminderit gjithëve. Gjej rastin që të falenderoj gjithë zgjedhësit e bashkisë Kustecit. Kjo ishte ndoshta, ne jemi bashkë më e vogël, por ishte fitoria e parë dhe si arriçi i parë për gjithë qarkun e Korçës, domethënë si sta Niko. Pra, tu do rezultat do vej 6-0 pa tjetër, dhe më dhe. Kjo është e përgjësi për mua, që si që përmëndi edhe Nikoja, dhe më dhe, që të shrëngojemi për punën se qeteci vetëm për para, nuk din të shikojmë brapa, dhe më dhe. Duhet pa tjetër për para, që të zhvillojmë edhe presmen, ashtu si që takon, dhe më dhe, me gjithë qytetet e tjera të Shqipërisë. Faleminderit. Dobro, dobro. Fala.